Versionin e presidencës e kuptojmë nga biseda që do ta zhvillojmë me Donika Kadaj, këshilltare e presidentes Vjosa Osmani. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Çka është çështja e këtyre 30 nënshkrimeve? A i është ofru Vetëvendosja me këto 30 nënshkrime presidentes aktuale Osmani apo jo? Mbram ka pas një bisedë në të cilën ju është thanë që, do të thotë, kemi vullnet me ju ofru 30 nënshkrime, mirë po vetëm në garë me zotri Glauk Konjufca. Dhe t'i ofrohet presidentes me hy në garë, por pa garantuar votë, kjo është një formalitet. Pra, kjo nuk mund të quhet përkrahje, por përpjekje për lajthitje në procesin më të rëndësishëm shtetëror. Po të kishte ofru Vetëvendosja dhe atë prej fillimit një përkrahje me 66 vota, të cilat i ka në Kuvendin e Republikës së Kosovës, sigurisht që sot nuk do të ishim në këtë situatë. Pra, VV ofroi pjesëmarrje në jo proces pa garantuar votë për presidenten Osmani. Asnjë nga këto 66. Pjesëmarrje në proces pa garantuar votë për presidenten Osmani, po e përsëris. Pra, a ekziston ende ajo ofertë, a është refuzuar në tërësi që nga komunikimi i djeshëm? Dëgjoni, ju nuk mund të futeni në një garë ku kërkohet nga ju që të bëni korumin, përderisa jeni presidente dhe atë presidentja më e suksesshme e të gjitha kohrave, do të thoja, sidomos pas periudhës së pavarësisë, me gjitha të arriturat e saj, sidomos në raport me politikën e jashtme, me të gjitha sukseset të cilat janë kurorëzu, sidomos kohëve të fundit, pra pas një pune të gjatë dhe shumë të vështirë, duke marrë parasysh të gjitha ndryshimet gjeostrategjike dhe gjeopolitike në botë, dhe t'i kërkohet tani veç formalisht të futet në garë sa për të bërë korumin, aq më tepër me një kandidat i cili deri dje ishte aleati kryesor dhe bashkëpunëtori, një ndër bashkëpunëtorët më të afërt të presidentes Osmani, kjo nuk është as e sinqertë dhe është krejt e papranueshme. Pra, synimi sipas juve në këtë rast është jo që t'ia ofroj presidentes aktuale edhe një mandat, po që ta shfrytëzoj që të arrihet ai kriteri i procedurës për dy kandidatë dhe të procedohet tutje. Pikërisht, po të ishte kjo e para, sigurisht që presidentes Osmani qysh prej fillimit do t'i ofroheshin 66 vota dhe do të kërkohej përkrahja edhe të subjekte tjera, të cilat edhe sipas vetë kryeministrit Kurti kanë qenë konstruktive në ditët e para, mirë po pastaj kur në tavolinën e bisedimeve nuk është përmend fare emri i presidentes Osmani, normal që situata ka ndryshu dhe kjo krejt ka përfundu me një përpjekje që presidentja Osmani të konsiderohet si një kandidate për të krijuar korum. A ka qenë edhe më herët kjo ofertë apo është e djeshme që nga dje? Dhe e dim që kundër kandidatët zakonisht kanë qenë personat e cilët fare nuk janë konsideru as për garë dhe as më pak për kandidat për president, mirë po kanë qenë aty për të përmbushur këtë kriter. Dhe kur bëhet fjalë për presidenten Osmani, përveç se është liderja me përkrahjen më të madhe popullore në vend, me numrin më të madh të votave të cilat ndonjëherë ka pas një grua në Republikën e Kosovës, madje edhe kandidatët e mëhershëm të cilët janë zgjedhur president, pra shumë fishin e votave të tyre, të trajtohet në këtë mënyrë nuk është as pak serioze. Dhe ne besojmë që së shpejti do të na japet mundësia pas përmbylljes së afateve kohore dhe kushtetuese që në fakt kjo çështje të kthehet në vendimarrjen dhe në duart e qytetarëve. A e keni ditur më herët këtë ofertë, zonja Kadaj, apo dje është bërë e ditur se janë veç nënshkrimet dhe jo përkrahja? Absolut, nuk ka pas asnjë informacion për këtë dhe unë besoj që në ditët në vijim presidentja Osmani do të flet më shumë. Këtë ja ka thënë direkt Albin Kurti, presidentes? Siç ju thash, në ditët në vijim, presidentja Osmani do të shkurt diçka se u fol shumë. U fol për një nismë politike që do ta krijoj zonja Osmani, të quajtur Shpresa, mund ta konfirmoni se ta portale, pra nuk qëndron. Emri Shpresa nuk e di ku shpik, por është krejt e pavërtet. E pavërtetë. A do ta shpërndani Kuvendin nëse nuk zgjidhet nesër kjo çështje? Edhe kjo do të jetë çështje për të cilën presidentja Osmani do të flasë vetë në ditët dhe orët në vijim. Falenderoj shumë që gjete kohë të inkuadrohesh. Faleminderit shumë. Faleminderit. Do të vazhdojmë të flasim për këtë.